Tunxha tjeta, uroj të jeni mirë. Mirëmbrëma dashur miq, mirë se ju gjej në këtë takim të radhës. Sonte me mua rikthehet si gjithmonë miku i emisionit, miku i bashkëbisedimit, miku im dhe i juaj kolonel doktor Dritan Demiraj nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jemi sonte bashkërisht për të parë disa zhvillime të rëndësishme duke ju referuar edhe qortimeve tuaja dashamirëse të kthehemi në Ballkan, jo vetëm me çështjet e botës, ne gjithmonë jemi përpjekur që t'i lidhim situatat, t'i ndërthurim, sepse asgjë nuk është e ndarë, ne do të kthehemi në zemrën e Ballkanit, në zemrën e Shqiptarisë, në Kosovë. Aty në zemër të Ballkanit ku është duke ndodhur një luftë agresive shërbimesh, lidhje, tentakula, ekonomike, shërbime, spiun, lozha të dukshme dhe të padukshme janë duke konfiguruar lojrat dhe interesat e errta të dukshmet dhe të padukshmet, influencat e mëdha, loja e madhe e shërbimeve, Rusia, Kina, Europa, BE-ja, britanikët, gjermanët, amerikanët, përplasja e shërbimeve dhe interesave gjeopolitike. Në Maqedoni kishim zgjedhje dhe unë i pash dhe i analizuam bashkarisht dje që janë këto lidhje të ish njerëzve pretendent të kauzave, mbrojtës të kauzave të mëdha shqiptare, të lidhur me Sasha Mihailkov, njeriu i rusëve në Serbi, në Ballkan, në Maqedoninë e Veriut, njeriu që koordinonte lojën e ish kryeministrit Gruevski sot në Hungari me FSB-n ruse. Ka zhvillime të jashtëzakonshme, aeroportin e Vlorës, ju fola pak, do ta trajtoj edhe me kolonelin në ditët e ardhshme, se fshihen lojra të mëdha në Ballkan, maska është Amerika, si gjithmonë ju e dini, por lojrat në terren janë të mëdha. Para së gjithash do të kuptojmë të gjithë bashkë dhe do të hyjmë tek një temë kryesore, e drejtë për drejtë. Sot kemi një kolonel, një ushtarak, një personazh me certifikatat më të larta të sigurisë NATO-s, një njeri i cili përveç se ka qenë pjesë e shumë misioneve ushtarake, ka stërvitur dhe vazhdon të stërvisë trupat speciale amerikane atje në SBA dhe ka punët e tij të tjera të rëndësishme. Ne sot e kemi kolonelin Demiraj, mikun tim, për të na bërë një skaner ushtarak në qoftë se do të shkojmë në një përplasje ushtarake, Serbi-Kosovë. Cilët janë skenarët, a kemi fuqi t'i bëjmë ballë, cilat janë strategjitë dhe sipas paktit që e kemi bërë. Ne do të flasim vetëm majën e icebergut. Ne do të flasim aq sa mund të flitet. Pjesën tjetër ju e dini, është top sekret sepse nuk tregohen armët. Në rast të një përballje, më thonë shumë, Kreshnik po bëni panik, mos përhapni panik. Jo, ne do të flasim të vërtetat, sepse po armatosen të gjithë dhe bota është në prag konflikti. Këtu nuk ka panik. Këtu ka të shohim të vërtetën në sy. Dhe do ta kuptojmë sot. Në rast hipotezash, përplasje ushtarake ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, cilët janë skenarët në terren. Kemi njeriu e duhur për t'i kuptuar të gjitha këto. Kolonel, mirë se erdhe, të kërkoj ndjes për hapjen e zgjeruar, por unë dua të jem sa më gjithëpërfshirës. Mirë se erdhe në bisedën tonë, më jep një briefing, më jep një përmbledhje të përgjithshme dhe bashkarisht të hyjmë në detaje ky armatim i madh i Serbisë dhe përgatitja në këto kushte të këtyre konflikteve të reja gjeopolitike. Si paraqitet rajoni dhe në përgjithësi si janë skenarët e një përballje të mundshme ushtarake ndërmjet Serbisë dhe Kosovës. Përshëndetje, ju bët një hyrje shumë gjithëpërfshirëse, të shkurtër, kuptohet, por që besoj që gjatë emisionit do të fillojmë të elaborojmë aq sa në lejohet për të folë, siç e thatë edhe ju. Spari nuk ka vend për panik, për arsye sepse edhe Shqipëria, edhe Kosova, edhe Kroacia, edhe vendet e tjera shpresojmë që na bashkohet edhe pjesa e shqiptarëve të Maqedonisë Veriut, pra që të jemi më kompakt. Janë vendet cilat pavarësisht antarësimit të NATO me përjashtim të Kosovës, janë duke punuar në drejtim të forcimit të sigurisë kombëtare. Sigurisht janë larg asaj që duhet jenë. Kjo nuk ka diskutim. Dhe në këtë këndvështrim lindë nevojshme një nga detyrat kryesore është
për shkak se Serbia ka shkaktuar 3 konflikte dhe në mënyrë të vazhdueshme, në mënyrë të pa justifikueshme, vazhdon të kërcënoj, të blej, të posejdoj teknologji shumë moderne. Na duhet që në mënyrë të veçantë Kosovës dhe Republikës Shqipërisë që të ndjekim me vëmendje këto sisteme dhe të përgatisi struktura, gatishmëri luftarake, sisteme mbrojtje, të integrojë të gjitha këto për një përplasje të mundshme. Dhe këtë përplasje e ka paralajmëruar haptazi, pa asnjë lloj ndroje, Vučići, i cili paralajmëronte javën e kaluar që ne po shkojmë drejt një lufte. Dhe si gjithmonë, duke përpjek të justifikojë këto shpenzime, këto gjëra. Kështu që një nga pikat kryesore do duhet të analizojmë sa është Serbia sot, ku është, cilat janë sistemet e saj, dhe është e vetmja mënyrë identifikimi dhe njohja sa më reale e sistemeve, aftësive operacionale dhe kapaciteteve në mënyrë që ne të krijojmë, nëse duam të jemi suksesshëm, nëse nuk duam të dështojmë, që të ngrejmë strategji dhe taktika dhe të blejmë sisteme dhe të integrojmë këto sisteme në mënyrën e dur, në vendin e dur, në kohën e dur, për të përballë me sukses dhe për të pas humbje sa më të vogla të mundshme. Serbia është një vend i cili gjatë këtyre 10 viteve të fundit, në mënyrë të veçantë nën drejtimin e kryeministrit dhe më vonë presidentit Vučić, ka vazhduar në mënyrë shumë gjithëpërfshirëse të armatoset. Të armatoset dhe aktualisht, pavarësisht se nuk ka një numër të madh të forcave të armatosur, rreth 23-24.000, është duke investuar në sisteme të ndryshme, në mënyrë të veçantë në pjesën e mbrojtjes kundërore, pjesës së mjeteve të blinduara, njësive të blinduara, të mekanizuara, të motorizuara, artillerisë, një investim shumë të madh ka bërë në pjesën e sistemeve të dronëve, duke integruar dron kinez, dron iranian, dron izraelit, por edhe duke filluar të prodhojë një sasi shumë të madhe dronësh, në mënyrë të veçantë dronët kamikaz. Mjetet blinduara, artillerit blinduar dhe konkretisht Serbia në përbërjet saj ka një rreth 13.000-14.000 forca toksore, të cilat përbëhen nga 6 deri në 7 brigada të integruara. Ajo që i vlen të theksohet që nuk duhet të vlerësuar është sepse këto brigada të Serbisë janë brigada të cilat përbëhen nga pavarësisht numrit të vogël të batalioneve, rreth 18 batalione, përbëhen nga batalione të integruara, pra që quhen brigada përbëhet nga batalione me shumë lloje armësh, dhe shërbimesh. Dhe konkretisht me 2 batalione këmbësorie, 1 batalion artillerie, 1 batalion artillerie me shumë gryka, 1 batalion me mbrojtje kundërore, 1 batalion me tanke T-72 ose tanke M-84, 1 batalion të mekanizuar, batalion gjenier, batalion logjistik, të cilët kanë mbështetje në një rast të një konflikti, kanë mbështetje nga ajri nëpërmjet rreth 13 avionëve MiG-21, nga të cilët 11 nga të cilët MiG-29, nga të cilët 11 janë gatishmëri dhe kanë një mundësi zjarrit mbështetës me zjarr rreth 15 helikoptera Mi-35 dhe Mi-17. Sigurisht kanë edhe sasira të tjera, por kjo është baza moderne e këtyre sistemeve. Dhe në mënyrë të veçantë i ka kushtuar një rëndësi mësimeve të nxjerra nga konflikti në Ukrainë dhe nga konflikti midis Rusisë, Federatës Ruse dhe Ukrainës. Sigurisht, këtu një rol të rëndësishëm lozin 3 aktor. Spari, Federata Ruse, e cila ka përfaqësues të saj në territorin e Kosovës, jo vetëm në qendrat humanitare, por në shtabin e përgjithshëm, në stërvitjet e përbashkëta, gjithashtu stërvitjet që zhvillohen dhe investimet që zhvillohen nëpërmjet Federatës Ruse, dhënia artillerisë moderne, e tankeve, e mjeteve të luftës elektronike, që është një element shumë i rëndësishëm dhe konkretisht ushtria serbe
ka disa sisteme shumë moderne të luftës elektronike, si që janë Krasika 4, Krasika 2, dyshi, Moska 1, Repellent 1, dhe në mënyrë të veçantë sistemet e radarëve të cilët mundsojnë jo vetëm kontrollin e hapësirës ajrore nga 250 deri në 400 km. Për shembull, siç janë radarët GM200 dhe GM400 të blera nga Franca, por nga ana tjetër që futet komplet territori i Republikës Kosovës, por nga ana tjetër edhe një sasi e konsiderueshme, siç e thash pak më lart, dronësh, që nga dronët Hermes izraelit, por edhe nga dronët shumë modern, kines, të cilët kanë aftësi dhe kapacitete për zhvilluar operacione, jo vetëm vëzhgimi dhe rikondicioni, por edhe goditje për te territorëve, 2 fishit territorit ose 3 fishit territorit Kosovës. Kolonel, para se të shkojmë këtë detajet, mbaje mend aty ku je. Për para se të shkojmë këtë detajet e tjera dhe detajet e imta ushtarake, kapacitetet luftarake, strategjit ushtarake, skemat, taktikat, strategjit në teren, të lutem, duke patur parasysh këtë përplasje kaq të fortë gjeopolitike në këtë terren të Ballkanit, në këtë pjesë të Ballkanit, në këtë përplasje titanësh, nëse mund ta quajmë të tillë, ndërmjet SBA-ve, Bashkimit Evropian, Federatës Ruse, Kinës, cilat janë elementët që e bëjnë atraktiv këtë rajon, që e bëjnë atraktive këtë përplasje midis këtyre fuqive në Ballkan. Pa diskutim, kemi një përplasje midis 4 aktorëve më të rëndësishëm gjeopolitik sot në botë. Ballkani Perëndimor shtrihet në detin Adriatik, në detin Jon ka hapje del me njerë në detin Mesdhe, ka qasi në detin Egje dhe në detin e Zi. Që do të thotë, rajoni Ballkanit Perëndimor ka qasje në 4-5 ngushticat kryesore. Ngushtica Otrantos, Dardanelet, hyrja në portën e detit të Zi, që kemi interesat e Federatës Ruse në rastin konkret. Pastaj kemi detin Mesdhe, pastaj kemi kanalin dhe pastaj kemi daljen në Oqeanin Atlantik. Që do të thotë, edhe Federata Ruse, e cila ka një lidhje jo vetëm kulturore, shpirtërore, gjuhësore, por dhe historike, me edhe interesa për një kohë gjatë me Serbinë, me Republikën Srpska në Bosnja, por që po përpiqet që nëpërmjet mbështetjes të botës serbe të zgjerohet edhe në malin e Zi, të marrë kontrollin në malit Zi, të marrë edhe kontrollin e Maqedonisë Veriut. Nga një anë. Nga ana tjetër kemi Kinën, e cila të paktën këto 10 vitet e fundit ka aktivizuar, ka investuar rreth 22 miliard dollar në projekte të cilat në pamje të parë janë infrastrukturore, portet, por nëpërmjet që të sigurojë një foothold të fuqishëm në Ballkan dhe pastaj nga porti i Pireut të vazhdoj të kontrollojë nëpërmjet daljes saj nga Serbia, nga Greqia, porti i Pireut në Maqedoni, në Serbi dhe të dalë sipër nëpërmjet Ekurullës që ka investuar në Hungari të sigurojë dalje në Europën, qasje në Europën qendrore. Çfarë siguron Kina me këtë ndërhyrje dhe me këtë strategji, kolonel? Po, Kina vazhdon me strategjinë asaj që njihet si soft power, nëpërmjet investimeve infrastrukturore, hekurullore, marrjes kontrollit të mineraleve, blerjes porteve, kontrollit rrugëve të komunikimit dhe të transportit, por duke investuar në shërbimet sekrete, siç është BIA, duke ofruar Serbisë atë që njihet si teknologjinë e fundit të Huawei, kompani gigantit teknologjik, dhe duke i ofruar kamera, sisteme sigurie të cilat të implementuara në rrugët dhe territorin e vendeve të Ballkanit Perëndimor kanë aftësi dhe kapacitete nëpërmjet asaj që njihet si face recognition për të krijuar dhe të grumbulluar të dhëna për lëvizjet dhe për të gjithë identitetet e shtetasve. Nga njëra anë dhe nga ana tjetër duke ofruar sisteme të mbrojtjes kundërore moderne Serbisë, të rrezeve të mesme dhe të rrezes mesme dhe të largët, dron, sulmi dhe inteligjencë dhe artilleri moderne. Dhe sigurisht në vazhdimsi ky bashkëpunim
jo vetëm që nuk ka ardhur duke ullur, por ka ardhur duke u intensifikuar. Gjë cilë kemi parë gjatë vizitave të vazhdueshme, kudo ku kemi Xi Jinpingun dhe Putinin, aty në mes kemi edhe Vučićin. Vučićin, kemi Vulinin, që është aktori dhe koordinatori gjithë këtyre pisliqeve, nga një anë, dhe kemi pastaj presidentin e Republikës Srpska, Milorad Dodik, i cili shkon dhe merr detyrat dhe i sjell pastaj tek Vučići. Dhe Vučići vazhdon të grabis miliardat e Bashkimit Evropian dhe të Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe të shërbej këtyre dy aktorëve anti-shqiptar dhe anti-perëndimor në Ballkan. Shumë e rëndësishme kjo pikë, kolonel. Ka njerëz të cilët nuk e duan më Amerikën këtu në Ballkan, kolonel. Edhe mes shqiptarëve, propaganda ka ecur, është zhvilluar mjetet komunikimi, interneti, rrjetet, agjensitë, ndikimet, influencat. Ka njerëz të cilët mesin e shqiptarëve, thot ne kemi dum Putinin, Allah thot, nuk e dum Amerikën. Çfarë të keqe ka thot investimi i Kinës apo investimi i Rusisë? Pse duhet kemi kaq fobine? Amerika, Kina, gjithë bëjnë biznes me njëri tjetrin, gjithë luftojnë me njëri tjetrin. A ka mundësi, kolonel, t'ja shpjegosh shqiptarëve si e dëmtohen interesat shqiptare nga ky penetrim i rusëve, i kinezëve? Pra, po na e bëjnë me hilen e këta dhe ne po i luftojmë se ne nuk kemi nevojë për investime. T'ja shpjegojmë pak shqiptarëve, kolonel, përse këta nuk duhet investojnë, pse Rusia s'duhet jetë në Ballkan, pse Kina s'duhet jetë në Ballkan, dhe cila është ajo gjë që shqiptarët duhet ta kuptojnë, që në këto botë nuk ka hall falas, nuk ka asgjë falas dhe marrëdhëniet ndërkombëtare janë interesa mbi të gjitha. Si shkelen interesat e shqiptarëve? T'ja shpjegojmë pak shqiptarëve, kolonel, në qoftë se Putini dhe kinezët hyjnë në Ballkan dhe luajnë me lojtarët e tyre siç është Serbia. Kinezët dhe Putini kanë hyrë në Ballkan, janë duke bërë një luftë të fshehtë nëpërmjet investimeve, nëpërmjet asaj që njihet siç e thash soft power, nëpërmjet aktiviteteve ekonomike, aktiviteteve kulturore, investimeve, por ajo që duhet sigurisht që ne nuk marrim këtu përsipër të edukojmë shqiptarët, por të themi diçka për interesat tona. Pa diskutim, absolutisht interesat. Po abuzohet, po luhet me. Jo vetëm që abuzohet, po investohet frikshëm nga Serbia edhe Greqia, jo vetëm nga Serbia, po edhe Greqia, dhe kanë plotësisht të drejtë disa ndjekës të kanalit tuaj në YouTube që na akuzojnë që pse merremi vetëm me Serbinë dhe nuk merremi me Greqinë. Pa diskutim që do merremi edhe me Greqinë, por jo vetëm Serbia, por edhe Greqia, të cilët janë dy vendet që në mënyrë të vazhdueshme kanë zhvilluar aktivitet anti-shqiptar, por që qasja e Greqisë është qasje tjetër që duhet ta trajtojmë në emisione të tjera dhe konkretisht po merremi me Ballkanin Perëndimor për sa i përket. Pra gjithë shqiptarët duhet kuptojnë që ajo që e ka krijuar këtë frym, dhe unë besoj plotësisht Kreshnik, ajo që e ka krijuar këtë qasje anti-amerikane është leadershipi i gabuar politik, aktiviteti politik i këtyre 12-13 viteve të fundit, të cilat kanë shkaktuar hemorragji të jashtëzakonshme. Një pjesë e madhe shqiptarëve nuk duan të jetojnë më në trojet shqiptare dhe konkretisht në mënyrë të veçantë Shqipëri, por edhe Maqedonia dhe Kosova janë përballë me probleme dhe fenomene të tilla. Dhe nga ana tjetër pa aftësia e politikës jashtme amerikane për të thënë të vërtetën ndaj këtyre liderëve të super korruptuar, të përfshirë në trafiqe jashtë shtetit, që të lidhur dhe të varur pjesërisht nga grupe kriminale, nga grupe të cilat zhvillojnë aktivitete trafiqe jashtë shtetit. Dhe pikërisht unë them shumë të rëndësishme, kolonel, këtu dhe duhet ta ndalim. Pra, të dashur shqiptar, koloneli edhe pse jeton SBA, edhe unë pse jetoj këtu në Shqipëri, nesër mund të jem SBA apo në Angli apo në Taxhikistan. Ne nuk bëjmë tifozlik këtu, nuk jemi për tifozlik, ne jemi për interesin kombëtar shqiptar dhe sigurisht të aleatëve të Shqipërisë. Problemi është koloneli po na tregon qartësisht se si luhet me cover amerikan
për të bërë propagandë ruse kundër shqiptarëve. Kolonel, a mund t'i themi shqiptarëve përse Vladimir Putini nuk është i mirëpritur dhe si ai është kundër shqiptarëve bashkë me kinezët, që ta kuptojnë mirë këtë lojën, që ne nuk jemi thjesht tifoz, por ne po mbrojmë interesat e Shqipërisë. Dhe si është e mundur që amerikanët e shohin këtë teatr këtu në Ballkan dhe nuk reagojnë siç e thatë dhe ju me elegancë, pa mundësia, pa fuqia në momentet saktuara. Mos është një lojë më e madhe që ne nuk e shohim, kolonel? Absolutisht që është një lojë midis aktorëve, midis Bashkimit Evropian, i cili tashmë ka humbur pothuajse plotësisht fuqinë, dhe këtë kemi parë edhe në proceset e integrimit dhe në dhe në mungesën e sinqeritetit dhe të deklaratave tyre, të cilët në gjykimin tim drejtohen nga një pjesë e njerëzve super të korruptuar, të cilët kanë mbështetur në vazhdimsi njerëzit e korruptuar që drejtojnë të korruptuar, por jo vetëm, më shumë se kaq, të Ballkanit Perëndimor. Nga njëra, nga ana tjetër, pa diskutim që Federata Ruse, Kina, janë vende jo miqësore me faktorin shqiptar, dhe këtu them për 4 vendet në të cilat jetojnë shqiptarët, për shkak se orientimi i shqiptarëve dhe fati i madh i shqiptarëve është që jemi në aleancë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gjë cilën e ka treguar historia sa herë që populli shqiptar dhe trojet shqiptare kanë qenë rrezik, kanë qenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës që kanë qenë në krahun tonë. Nga njëra, nga ana tjetër është investimi i jashtëzakonshëm i Federatës Ruse dhe në mënyrë të veçantë, në rast se këtu flitet që Rusia është kundra Kosovës, pa diskutim që atëherë Rusia është një aktor anti-shqiptar, anti-kombëtar për të gjithë shqiptarët që jetojnë në rajon. Sepse ne nuk mund të mendojmë vetëm për Republikën e Shqipërisë, ne kemi obligim kombëtar që sa herë që rrezikohet dhe kërcënohet Kosova, ta konsiderojmë njësoj si Shqipërinë. Këtë kemi detyrim. Falenderoj. E qartësove çështjen e Rusisë se ka lidhje me Beogradin dhe është fik shpinë kundër shqiptarëve. Kinezët si na dëmtojnë, kolonel? Kinezët na dëmtojnë për shkak sepse ndërhyrja kinezëve, rritja e aktiviteteve të tyre, fillimisht nëpërmjet investimeve, siç janë investimet për shembull në autostradën e Malit Zi, krijimi i asaj që quhet i borxheve strategjike ekonomike, krijon varësi të politikës, dhe nëpërmjet krijimit të varësisë politikës, ato kanë fuqi më të madhe për të projektuar fuqi në rajon dhe për të ofruar politikat e tyre. Në mënyrë absolute, në gjatë këtyre dekadave të fundit që është investuar shumë nga faktorët, jo vetëm nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe nga Bashkimi i Evropian, duke përfshi këto leadershipin e viteve të fundit, të cilët kanë qenë krejtësisht pa qartë në linjën e tyre gjeopolitike dhe të integrimit Bashkimit Evropian me Bashkimin Evropian, ka pas një ndikim në rritje, dhe rritja e ndikimit kinez është një rritje e cila nuk do të ndihmojë faktorin shqiptar për të zhvilluar. Qartë. Shumë bukur. Tani të kthehemi ke thelbi. E bëm këtë sqarim të dashur miq, sepse ne duam t'ju tregojmë këtu se nuk jemi as për propagandë, as për të ndërtuar mite, as për të rrëzuar mite. Jemi këtu me syrin e 2 njerëzve, të cilët kanë dhënë modestisht ca argumenta që punojnë dhe janë të interesuar për fatet e këtij vendi, kanë disa informacione dhe i sjellin këtu për të mbrojtur interesat kombëtare të shqiptarëve. Par nga gjitha këto, ne vlerësojmë se ky është momenti më i rrezikshëm udhkryqi që po kalon bota, dhe Kina me Rusin po armatosin fuqimisht Serbin. Nuk po armatosin për të bërë balet, as për të bërë belly dance, as për të bërë vals austriak. E armatosin për të shtirë diku, për të gjuajtur në mish. Dikur pagoi nëpërmjet bandës së Radojčić, pagoi ushtari i shkret, polici i shkret i policisë atje në ushtri. Tashmë kush do të paguaj, kolonel? Do të shkojmë, a kemi rrezik të shkojmë në përplasjet armatosur? A është Kosova e përgatitur për këtë? Çfarë masash duhet merren?
Unë besoj që Republika e Kosovës, Ministria, në mënyrë të veçantë, Ministria e Mbrojtjes, ka obligim jo vetëm blerjen e disa sistemeve ose mjeteve të transportit dhe armatimeve, dhe kemi thënë në vazhdimsi që reformat në FSK janë reformat cilat ne i kemi mbështet, i kemi lavdruar, por pavarësisht kësaj, unë besoj që shtabi i përgjithshëm në drejtimin e Gjeneral Jasharit, Ministria e Mbrojtjes, Qeveria e Kosovës, pavarësisht deklaratës shumë pozitive të kryeministrit Kurti, i cili ka deklaruar investimin për rreth $1 miliard në fushën e mbrojtjes, do duhet të studioj në mënyrë të veçantë së pari konfliktet e fundit. Dhe në këtë këndvështrim duhet studiuar në detajet më të vogla konflikti Rusi-Ukrainë, i cili është objekt studimi në mënyrë të veçantë nga Kina, India, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian, i cili është komplet brenda Ukrainës, pa diskutim. Së pari. Së dyti, unë i sugjeroj në mënyrë modeste shtabit përgjithshëm të FSK-s të studioj në mënyrë të veçantë konfliktin e fundit në Izrael. Në mënyrë të veçantë dy konflikte. Pjesën e konfliktit me Hezbollahun, ku sigurisht nuk mund të krahasojmë kurrë ushtrinë e Serbisë me ushtrinë e Izraelit, për shkak se ushtria e Izraelit është ndoshta 30 herë më e fuqishme, me teknologjinë më të sofistikuar në botë, me aftësi për të ngritur në rreth 200 avion, aftësi të cilën vetëm 3-4 shtete e kanë në botë, nuk e ka asnjë vend i Bashkimit Evropian. Kështu që të studioj, sepse konflikti midis Izraelit dhe Hezbollahut në pjesën jugore ka mësime të nxjera, të cilat unë i kam hedhur në një studim të veçantë, mënyra mbrojtjes kundër tanke, se si 3 batalionet e komandës jugut Hezbollahut arritën të mposhtin 5 brigada të tankeve, brigadat mekanizuar, të cilët përgjatë 4 javë luftimesh me mbështetje nga aviacioni nuk arritën të marrin as kontrollin e fshatit të parë. Pra nuk arritën të marrin kontrollin as i fshatit. Nga ana tjetër, vlen theksohet lufta guerrile dhe konflikti në cilën fatkeqësisht grupet militante / terroriste të Hamasit zhvilluan në mënyrë të vazhdueshme kundër 35-40.000 forcave të armatosura të IDF-it, të cilët në një operacion shumë kompleks. Dhe lufta me dron në Ukrainë, lufta me mjetet blinduara, me artilleri, me dron në Ukrainë. Këto janë 3 konflikte të cilat i nevojiten shumë Kosovës, për shkak se e gjithë struktura e ushtrisë serbe në rast të një konflikti do të përqendrohet të përdorimin e tankeve, mjeteve të blinduara, mbështetjes ajrore që do të kenë njësitë e kombinuara, siç e thash, batalionet e këmbësorisë, artilleria, batalionet e këmbësorisë me shumë gryka, mbrojtje kundërore, tanket, mekanizuara, gjeniere, logjistike, këmbësoria, 2 njësitë e forcave speciale, të cilat janë një rrezik dhe kërcënim konkret ndaj Kosovës për luftë asimetrike ose për luftë për operacione speciale në thellësi të territorit. Dhe të gjitha këto masa duhet t'i mësoj forcave të FSK-s që të largohen urgjentisht nga stërvitjet standarde në klasa, por të përgatisin. Së pari të krijojnë kapacitete, së pari duhet të krijojnë kushte që të kenë mundësi të mbrojnë mjetet të cilët i kanë blerë deri tani. Pra, ajo që quhet siguria operacionale. Pra, të gjitha pajisjet, armatimet, se në rast të një konflikti, Serbia gjëja e parë që do të bëj, do të ngrejë, do të përdor dron, do të përdor aviacionin dhe artillerinë për të godit të gjitha depot dhe vendet në të cilat ndodhen mjetet e blinduara, armatimet, pajisjet kryesore, duke nxjerrë jashtë luftimi gatishmërinë luftarake. Së dyti, duhet krijojë qendra të fortifikuara për t'i mbrojtur nga sulmet ajrore
dhe nga sulmet me dron, pasi kjo është një nga metodat kryesore sot azësimit mjeteve të blinduara, të artillerisë, gjë të cilën e kemi parë në të gjitha konfliktet, që nga konflikti i Libis, Nagorno-Karabakh, në pjesën e luftës lindjen e mesme dhe në Ukrainë. Së treti, forcat e mbrojtjes Kosovës duhet të sigurojnë një sasi të konsiderueshme të mjaftueshme armatimi dhe municionesh, siç thash, të mbrojtura, të fortifikuara, të cilat mund t'i shpërndahen në rast një konflikti popullsisë civile. 4. Duhet përgatisin dhe të blejnë dhe të stërvisin, të blejnë sistemet artillerisë të kalibrave të mëdha në mënyrë që të sigurojnë një volum të caktuar zjarri për të penguar hyrjen e njësive të blinduara ose të mekanizuara në territorin e Kosovës. Duhet të krijojnë 6 grupe kapse, vrasëse, të cilat kanë aftësi ose të luftës kundër tanke, të cilat kanë aftësi dhe kapacitete për të vepruar në fshehtësi në territorin e Veriut, dhe jo pa qëllim solla rastin e Izraelit me Hezbollahun, për shkak se territori i Veriut të Izraelit, i jugut të Libanit, është pothuajse i njëjtë me pjesën e kufirit në cilët rrethohet pjesë edhe në mallësi edhe në territor, deri diku kanë gjeshmëri me territorin e Veriut të Kosovës dhe pjesën jugore. Dhe të mos harrojmë që rreth 70% e sasisë së njësive luftarake të kombinuara, 28 njësi ushtarake dhe 20 njësi të gjendarmarisë, të brigadës së gjendarmarisë, janë të dislokuara në territorin e Kosovës. Duhet vlen, është shumë e rëndësishme që të krijohet këto njësi të mbrojtjes kundër tanke ose njësi kapse vrasëse me aftësi dhe kapacitete të qëndrueshme për luftën kundër tanke me njësi të vogla, për të cilën unë kam përgatit një libër të vogël se si përgatiten këto njësi, si janë të strukturuara, bazuar në mësimet e nxjerra, si kanë aftësi që të shkatrojnë tanket, një sasi të konsiderueshme tankesh, tanket të cilët kanë kosto nga 500.000 deri në 2-3 milion dollar, përdorimi i RPG-ve, të cilët kanë një kosto shumë të vogël, përdorimi i xhavelinëve, që ka një kosto $170.000, por që kosto të tyre pastaj bie se mund të përdorësh të njëjtën sasi, ose i Carl Gustavi $6.000, pra me një qasje asimetrike, godit me armë që kushtojnë më pak, mjete të blinduara të cilat dëmtimi i 5, 6 ose 10 prej tyre pengon avancimin e goditjeve tjera. Në të njëjtën kohë investimi në luftën kundër ajrore për të dëmtuar helikopterët Mi-35 ose avionët MiG-29 nëpërmjet përdorimit të sistemeve të mbrojtjes kundërore Stinger, i cili kushton $120.000 dhe nxjerr jashtë funksioni një helikopter që bën nga 15 deri në $25 milion. Dhe efektivin, kostoja përgatitjes efektivit të cilit zgjat minimalisht 2 vjet dhe kushton rreth $1 milion. Pra qasja FSK-s do të jetë asimetrike. Përdorimi i grupeve të forcave speciale për të operuar në territorin e armikut. Përgatitja, blerja dhe përgatitja e përdorimit të sistemeve të dronëve, jo vetëm për rikondicion, por edhe për dronë të cilët godasin, dronë kamikaz, në cilën Kosova fatmirësisht kohët e fundit ka bler një sasi të konsiderueshme. Por nuk është e mjaftueshme blerja atyre. Është e nevojshme sigurimi, ruajtja e sekretit kur ruhen këto sisteme, pra pengimi i infiltrimit të BIAS dhe i shërbimeve inteligjente ushtarake serbe për të identifikuar vendodhjen e tyre dhe ndalimin e aftësi dhe kapacitete për t'i godit vendet ku ndodhen këto dronë. Në qoftë se Kosova i mban mjetet e blinduara, armatimet, artillerit në territor të hapur, është një gabim strategjik që do t'i kushtoj atë që i kushtoj edhe në 67-ën, edhe në 73-shin, Egjiptit dhe vendeve arabe ku aviacioni izraelit shkatroi të gjithë sistemet e tyre, jo vetëm linjat e kontrollit, vijat e mbrojtjes, artillerinë, tanket, por edhe aviacionin. Një element tjetër shumë i rëndësishëm për pjesën e FSK-s është përgatitja e njësive antidron. Përgatitja e dronëve për përdorim, por edhe përdorimi dhe aftësimi njësive për luftën kundër këtyre dronëve. Dhe në të njëjtën kohë
një rëndësi shumë të madhe ka rritja e kapaciteteve në cilat ka jashtëzakonisht punë për të bërë, dhe siç e thamë, ne do flasim vetëm 1-2% të këtyre. Maja Të iceberg gjitha këto vetëm, informacione, sekret shtetror sigurisht. të gjitha këto informacione unë i kam përgatitur dhe në fakt për hir të vërtetës ja kam ofruar për t'jo njërit nga ministrat e mbrojtjes Kosovës, pa ju nuk u treguj sinqert në raport me këtë afrim që unë i bëra në mënyrë shumë modeste, sepse ato ngaherë gabojnë, kujtojnë se kohët e sotme, konfliktet e sotme mund të përballen vetëm me krijimin e kapaciteteve të stërvitjeve të cilat bëhen me që quhet në gjuhën ushtarake stërvitjet individuale në nivelin e skuadrës ose të togës, dhe nëpërmjet këtyre planizimeve operacionale në harta në terren dhe me stërvitje të nivelit të skuadrës. Do të duhej një qasje krejt tjetër më profesionale për t'u përballë për krijimin e kapaciteteve kundër një Serbie e cila nuk do të lërë asnjë nga sistemet e saj që kanë përdorim për t'i përdorur. Dhe duhet të krijohen kushte që për sa i përket luftës me dron, njësitë e Serbisë, njësitë e FSK-s duhet i kushtoj një vëmendje të jashtëzakonshme dy drejtimeve. Spari luftës elektronike, identifikimit, studimit në mënyrë të veçantë të radarëve që përdor sot Serbia, GM200 dhe GM400, edhe sistemeve tjera, po kryesisht këtyre dyja, për të identifikuar pikat e forta, pikat e dobta, në mënyrë që sistemet e luftës elektronike, Klasika 4, Klasika 2, Moska 1 dhe Repellent 1, të mos kenë aftësi dhe kapacitete për t'i rrëzuar dronët e Kosovës në rast të misioneve të rikondicionit për identifikimin e vendodhjes dhe lëvizjes së trupave serbe drejt territorit të Kosovës nga një anë, dhe nga ana tjetër e pamundësimit ose maksimalizimit të aftësive të këtyre dronëve kamikaz për të goditur këto forca. Për shkak se kapacitetet e luftës elektronike dhe mbrojtja kundërore serbe përbëhet nga sisteme shumë të avancuara, të cilat për hir të vërtetës kanë treguar se kanë aftësi dhe kapacitete të qëndrueshme edhe kundër ushtrive, të cilat kanë sisteme shumë herë më të avancuara se ushtria e Kosovës. Një pikë tjetër e rëndësishme është krijimi i rritje kapaciteteve ose fortifikimi i pjesës veriore, identifikimi i vijave të infiltrimit, të mjeteve të blinduara, të sistemeve të tankeve apo mjeteve të mekanizuara nga cilat mund të tentojnë të futen territorin e veriut të Kosovës. Pra ajo që njihet si trench warfare nga një anë, dhe nga ana tjetër përgatitja dhe stërvitja e njësive për të penguar avancimin e këtyre lëvizjeve. A, nëpërmjet përdorimit të mjeteve të njësive kundër tanke, b, nëpërmjet përgatitjes të njësive të artillerisë dhe të mbështetjes me artilleri, dhe c, të krijimit të njësive të forcave speciale në mënyrë që të ekzekutojnë operacione speciale në territorin e prapavijes së njësive serbe të cilat mund të kenë deportuar në territorin e Kosovës, ose bashkëpunimit me grupe të tjera guerrile të cilat jetojnë në territoret e Kosovës. Një pikë tjetër shumë e rëndësishme është ngritja e kapaciteteve të zbulimit HUMINT, ELINT, IMINT, SIGINT, që thot inteligjenca njerëzore, elektronike, me sinjale dhe inteligjenca me imazhe. Dhe në këtë këndvështrim, unë kam përshtypjen që i vetmi vend që mund të ndihmoj shtetet që mund të ndihmoj FSK-n, për shkak se FSK-ja vazhdon të ketë kufizime në raport me krijimin e aftësive dhe kapaciteteve, por që FSK-ja nuk duhet në mënyrë absolute të kufizohet në drejtim të rreziqeve të kërcënimeve për krijimin e këtyre kapaciteteve, pasi mangësia për krijimin e gjitha këtyre kapaciteteve, që unë kam përmend vetëm 1-2% të aftësive që i duhen në FSK-s, do të nxjerrë zbuluar në rast të një konflikti të mundshëm me Serbinë. Kush duhet të ndihmonte? Duhet ta ndihmoj
mund ta ndihmojë dhe ka aftësi për ta ndihmuar. Po. Shtetet e Bashkuara të Amerikës absolutisht është vendi numër 1 partneri strategjik i padiskutueshëm i i Kosovës dhe Shqipërisë dhe me qenë se kanë kufizime, nëse Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë kufizime në këtë drejtim, atëherë Kosova duhet filloj urgjentisht të partnerizohet me Turqinë, e cila ka dhënë prova dhe fakte që ka dëshirën për të ndihmuar në këtë drejtim. Unë shikoj që ka shumë kolonel ndihmojnë, janë të mjaftueshme, kapacitetet dronët turq që erdhën, i priti zoti Kurti në aeroport, apo janë vetëm maja e icebergut ato? Blerja e dronëve është një element shumë i vogël. Ti mund të blesh dronë, mund t'i marrësh në një magazin. Aty ku mahet qumshti, aty ku mahen domatet, specat, edhe ai me një sulm të përcaktuar duke identifikuar nëpërmjet shërbimeve të tij inteligjente. Gjitha janë funksionative, ti shkatron, ti azgjëson gjitha dhe ti s'ke aftësi. Ky është një element. Blera tyre, elementi më i rëndësishëm dhe më i kushtueshëm, nuk është blerja sistemeve kreshnik, është aftësimi për t'i përdorë, për t'i mbrojtë, për t'i maksimalizuar përdorimin e tyre. Për t'i fshehë. Ajo ka kosto të jashtëzakonshme. Kosova duhet urgjentisht në bashkëpunim me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut të krijojë aftësi dhe kapacitete për industrinë ushtarake. Një nga pikat më të forta të Serbisë është që jo vetëm ka aftësi dhe kapacitete për të mbështetur ushtrinë e saj, por shet 500 milion dhe 1 miliard dollar. Shet në Izrael. Imagjino. Serbia furnizon Izraelin me armë dhe pajisje. Dhe në këtë këndvështrim, ju e dini, se e keni thënë, Serbia ka lidhur një marrëveshje të fundit 1.4 miliard dollar me Izraelin. Dhe kjo marrëveshje tregon shumë. Tregon jo vetëm lidhjen dhe bashkëpunimin e thellë e Serbisë me Izraelin. Dhe natyrshëm lind pyetja, pse me Izraelin? Sepse Izraeli aleatin më të fortë që ka Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe vazhdon Serbia edhe të marrë miliarda nga Bashkimi Evropian, të injorojë të gjitha sigurin, aftësinë, sigurin dhe kapacitetet ose implementimin, ose bashkëpunimin, integrimin, investimin e Shtetet Bashkuara të Amerikës në Ballkanin Perëndimor, duke bashkëpunuar edhe me Kinën, duke bashkëpunuar edhe me Rusinë, nga ana tjetër është shumë e zgjuar për të bashkëpunuar edhe me Izraelin, duke i dërguar armë dhe municione në këtë periudhë konfliktit të intensifikuar gjatë këtyre 2 viteve, dhe nga ana tjetër duke blerë sistemet e saj. Por nga njëra anë, kjo tregon shumë sepse këto bashkëpunime në fushën e industrisë mbrojtjes dhe shkëmbimet e teknologjisë ushtarake kanë rëndësi politike dhe diplomatike, sepse Eli ka një fuqi të jashtëzakonshme në OKB. Nuk do të doja të ndërpres, ju lash të merrni sepse imagjinoni miq, kemi gjysmë ore 45 minuta dhe kjo është vetëm maja e icebergut. Kuptoni çfarë është më poshtë, sa shumë gjëra duhen bërë, sa shumë gjëra nuk janë thënë, sa shumë gjëra fshihen. Kolonel më preke dhe më hape 2 plag. E hoqe fashën, e hoqe likoplastin, ma le zbuluar dhe unë nuk dua që të vinë mizat dhe të rrotullohen sepse mizat i kanë qef plagët. Më that informacione jashtëzakonisht të rëndësishme. Të lutem në mënyrë telegrafike. Është mit apo e vërtet që Serbia e pushton Kosovën me Shqipërinë me shoqatën e gjyqtarëve? A është kaq e lehtë apo jo? Shkurt, do të vike plagët e tjera. Absolutisht që jo, sepse s'pari nuk kemi Serbinë e Miloševićit, nuk kemi 110.000 trupa që gjendeshin vetëm në Kosovë, sot kemi një Kosovë tjetër, sot kemi aftësi dhe kapacitete tjera, sot kemi Ministrinë Mbrojtje, kemi shtab përgjithshëm Kosovë, sot kemi njerëz të cilët kanë aftësi dhe kapacitete tjera në sa i përket luftës, sot kemi një Shqipëri e cila nuk është më është paresht anëtare e NATO-s. Së dyti, absolutisht kryeministri i Shqipërisë nuk do të ketë asnjë fuqi për të penguar shqiptarët, as ty, as mo, as qindra dhe mijëra shqiptar, apo ministri i tij Vëngu, ai kalamari i vogël, që ka marrë Ministrinë e Mbrojtjes, se është e fortë. Ky djalë i vogël që ka marrë Ministrin e Mbrojtjes tani,
e dëgjova para një 3-4 muaj, Pas unë e është kam i vogël me trup kolonel, po mund të jetë i madh shumë nga mendja. Çfarë është ky? edhe mundet. Është Thojnë i që nuk ka bërë Belindës, as ushtrim. është i Belindës, është i preferuar i Belindës. Edhe i Athinës, është mik i Athinës. Tani që ka bërë edhe ushtrim, duket se ka bërë edhe ushtrim këto ditët e fundit. Më duket që ka filluar të mësoj pak. Problemi është unë kam pas guximin dhe moralin që të flas mirë për nuk e di se si e ka emrin ky, ministri i mbrojtjes ky ju. Zoti Piro Vëngu. Piro Vëngun. Për Piro nuk kam pas guximin, kam pas edhe integritetin për të thënë që në fakt që nga momenti që ka ardhur ai ka pas disa përmirësime të ndjeshme. Dhe ke bërë këtë kur ke dëgjuar mua duke sulmuar fort. Më ke thënë e kam thënë edhe për shkak të përmirësimit të aftësive dhe kapaciteteve të rritjes, të ristrukturimit të forcat armatosura, por ajo që po më detyron të them këtë fjalë është se ky gjatë festës së ushtrisë deklaroi që domethënë ky kishte ardhur dhe kishte përgatitur gjithë kapacitetet, vizioni i këtij, domethënë brenda 3 javë, 4 javë, kishte sjell infrastrukturë, kishte bërë blerjen. Ky dhe rilindja që shkatërron që ditën e parë që erdhën 2013-ën, shkatërron komplet forcat armatosura me 2 ministre super të korruptuara dhe në mënyrë të veçantë Mrika Kodheli anti-shqiptare, anti-kontare, duke shkatruar dhe duke larguar të gjithë, por kjo është temë tjetër. Duke shkatruar, duke vjedhur mohabetin e helikopterit, pastaj kjo Kodheli ishte ajo që çonte me helikopter materialet e vilës nga Tirana në Shkodër. Piro Vëngu dhe na pas ka modernizuar dhe strukturuar forcat armatosura. Se erdhi Kodheli, Gjaçka, që vetëm vodhën Ministrinë e Mbrojtjes, bashkë me Niko Prejleshin, edhe me gjithë të tjerët, të cilët na erdhën dhe na modernizuan ushtrinë. Se këto 35 vite shërbim që kemi dhënë ne, që kemi dhënë edhe gjakun ja shtetit, jo unë, po kolegët e mi, se unë s'kam bërë as një të mitën e asaj që kanë bërë kolegët e mi, të forcave speciale, komando, dhe pronat e ushtrisë që i ka firmuar Bajram Begaj. Piro Vëngu ne i bëri gjitha këto. Piro Vëngu që na del në parlament dhe na flet për mbështetjen e Kosovës e Tiranës. Do na trajton ne, ai voglush i vogël, na trajton ne sikur nuk e kuptojmë ne shokun e ngushtë Vučićit. Më kupton? Po na shpërqendrove tani komplet nga tema. Jo, na merr situata, kolonel, janë shumë gatëruar këto punë, na çojnë gjithandej. Të kthehemi ke Kosova plaga numër 2. Më thatë një gjë shumë të rëndësishme. Atje nuk është e rëndësishme sa armë blen. Dhe kjo qenë ka shumë e rëndësishme, kolonel, shumë e rrezikshme. Mu nuk ka shku mendja, se nuk është fusha ime, nuk e njoh. Nuk që ka rëndësi me ble, që ka puna me im qef. Dhe ju thatë që në qofse i pas ka spiun, ata tregojnë Serbisi qojnë telegrafikisht i ke këtu, ngrihen, bombardojnë dhe të lënë lakuriq për 24 orë. Absolutisht, brenda një ore. Këtu po dalin spionët e Serbis me Fatmir Shehollin, çunin e Mali Shehollit, Kosova është prush. Ore ti e ke Batonaxhiun në mediat shqiptare ditë natë burr. Njeriu cilit Miloševići i tha je bashkëpunëtor jon. Ti ke djalin ke shiku merr 6.000 euro në muaj. Po. Ke djalin e Batonaxhiut shërbim informativ kombëtar, është skandaloze se si pranon Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tani këtu është çështja kolonel. Këtu është pyetja kolonel. Një dyzin spionësh mediat e Serbisë, mediat e Kosovës, agjencitë e Kosovës, kompanitë e Kosovës, biznes, politik, agjenci i krimbur në spion. Ku do t'i fsheh kurti këto kolonel? E para, me kaq spion, spionët më të mëdhenj janë këtu në Tiranë, Beogradi është ulkon kryq, maskohen me Amerikë, me UÇK, kjo është histori tjetër. Ti themi shqiptarëve kolonel, si do t'i mbroj kurti këto nga kaq shumë spion që ka? Dhe e dyta, kemi folur vetëm majën e icebergut, kolonel, më fal të bëj një pyetje, ndoshta nuk më lejohet me ta bë, ose dhe më lejohet me ta bë. Të kam parë shumë dashamirës ndaj zotit Kurti, ke shku e ke taku kur ke ardhur në Tiranë. Më fal kolonel për pyetjen e dytë. Nëse nuk më lejohet sigurisht. Atë kanë bërë një telefon nga Kosova, të kanë pyet ndonjëherë kolonel në rast krizash, si mund t'ja bëjmë?
Jo, unë e kam thënë duke edhe një herë tjetër para disa muajve, unë kam përgatit një grup ose një set jo leksionesh, po bukthash, pra librash të vegjël, të cilat analizojnë me detaje mësimet e nxjera nga konfliktet e fundit në shumë faqe, duke përfshi taktikat e nivelit strategjit dhe taktikat e nivelit taktik, në atë që njihet si taktikat e njësive të vogla, dhe element të tjerë pastaj për sa i përket mbrojtjes kundërore, luftës dronëve, luftës antidron, krijimit grupeve kapse vrasëse, operacionet e inteligjencës në thellësi territorit të armikut, operacionet speciale, e me radhë, që po vazhdojmë më tej, të cilat fatkeqësisht një pjesë e madhe e këtyre gjërave janë element keqësisht i panjohur në strukturat e FSK-s. Sigurisht që reformat janë reforma pozitive, janë reforma në rrugën e dur. FSK-ja ka drejtues shumë profesionist në krye të saj, që nga generali Ashari dhe poshtë, por mungesa e integrimit me strukturat e NATO-s, mungesa e integrimit me misionet luftarake, për shkak se FSK-ja nuk i ofrohen kurse të cilat kanë të bëjnë drejt për drejt me misionet luftarake, as misioni i saj nuk është mision luftarak, as aftësitë dhe kapacitetet e njësive nuk janë në nivel për t'ju përgjigjë këtyre. Dhe pikrisht ajo që unë thash vetëm shumë pak gjatë kësaj bisede, duke mos cek pjesën e mbrojtjes kundërore, pjesën e masave që duhet në marrë në pjesën e mbrojtjes kundërore, çfarë sistemesh, çfarë qasje asimetrike duhet ndjekin ndaj një sulmi të mundshëm, unë thash vetëm një pjesë kryesore të këtyre. Nuk më shafruar asnjëherë, sigurisht që këtu ka në gjykimin tim shumë modest ka xhelozi, askush nuk pranon që të kërkoj asistencë, mendojnë se nëpërmjet aftësive dhe kapaciteteve që ofrojnë këto ekipet e NATO-s, të cilët kanë dhënë kontribut pa diskutim, por asnjë nga kontributet e misioneve të NATO-s aktuale që janë tek FSK-ja nuk kanë lidhje me asnjë nga këto misione për cilat unë fola, për cilat Kosova do të jetë e gatshme. Qartë. Duke patur parasysh këtë, a mund të themi që në rast të një konflikti të mundshëm, kolonel, në rast se NATO shkon në një lojë tjetër, shkon në një përplasje tjetër të madhore me Rusinë, po pritet takimi i Budapestit që do të vendos shumë çka në konfliktin Amerikë-Rusi, Amerikin, Perëndim, lindjen përgjithësi. Në rast se NATO nuk e aktivizon nenin 5 për mbrojtje të përbashkët, secili shtet mbroj vetën e vet. Kosova, Shqipëria kanë kapacitetet dhe mundësi të përballen me makinerinë ushtarake serbe. T'ja japin një mesazh të thjeshtë njerëzve. Ka hapësirë që t'jemi optimist në këtë përballje? Pa diskutim që ka hapësirë për të qenë optimist, sigurisht jo nëpërmjet drejtimit të këtyre drejtuesve të ministrive të mbrojtjes dhe shtabit përgjithshëm. Fatmirësisht Shqipëria ka një shef shtabit përgjithshëm i cili është një nga djemtë më me eksperiencë në korpusin e forcave të armatosura të Republikës Shqipërisë. Arben Kingjë është një ushtarak me kapacitete, me aftësi, me eksperiencë luftimi, me eksperiencë nga forcat speciale, është një mik i imi, një shok i imi, për cilin unë atë cilit vlen për të lavdru. Është një kombinim i mirë, ka gjetë një kombinim shumë të mirë edhe me këtë ministrin e fundit të mbrojtjes. Fatmirësisht, ky është një lajm shumë i mirë dhe reforma që po ndërmerr ushtria shqiptare është pozitive, por krejtësisht pa mjaftueshme për atë për cilën kërkohet. Dhe sigurisht që unë në mënyrë absolute është vije kuqe, unë nuk i diskutoj kurrë mangësitë
dhe problematikat e ushtrisë shqiptare apo të FSK-s në raport me Serbinë, sepse identifikimi i pikave dopta ose i mangësive që kemi ne është një beneficion free of charge, që thonë pa lek, që ne japim aktorëve serb dhe mrapa tyre edhe rusëve edhe kinezëve. Ka vend dhe ka nevojë shumë për të bërë. Jam për këtë që po të them, të garantoj 100%, edhe për sa i përket reformave që janë bërë në Kosovë, për sasinë e parave dhe që ka qenë në dispozicion. Mund të ishte bërë shumë më tepër, është bërë goxha punë, mund të ishte bërë shumë më tepër. Nganjëherë më pëlqen qasja e Kurtit e Albinit, për arsye sepse në rast se FSK-ja do të qëndroj brenda kanaleve, kufizimeve që i ka dhënë NATO-ja, nuk do të përgatitet kurrë për të qenë aftë për një për krijimin e kapaciteteve, b për blerjen e sistemeve të duhura, për të kundërshtuar një pushtim të mundshëm, dhe c për stërvitjet dhe nivelin e gatishmërisë për t'ju kundërvua këtij konflikti, sepse këto kufizime akoma nuk i krijojnë mundësi FSK-s për të krijuar fuqi zjarri, për të bërë sisteme të mbrojtjes kundërore, për të krijuar sisteme, për të ngritur sistemet e inteligjencës, siç e thash, njerëzore, me sinjale, luftës elektronike, por jo vetëm. Po do duhej shumë më tepër, Kreshnik. Nuk mund të them pikat e dopta. Ka shumë probleme, por nuk mund t'i them ato. Dakor. Një pyetje të fundit, kolonel, përpara se ta mbyllim, kemi marrë i kërkojmë ndjes ndoshta miqve tanë, ndjekësve tanë, sepse tema është shumë delikate, është shumë e rëndësishme. U detyruam të zgjatemi pak. Përfundimisht, folët majën e icebergut si ushtarak. Serbia ka 250 deputet, 150 për cilëve janë pjesë e grupit miqësisë Serbi-Rusi. Rusia për hir të vërtetës po i bën mirë detyrat e saj, po luan fort në Ballkan, po luan shumë mënyrë agresive, kontrollon shumë shka. Këtu në Tiranë është bërë shumë agresive, maskohet me kompani tuja, Në Shkup, dikon në Malin e Zi, në politik, në Malin e Zi, në Ballkan, në kudo. Shkup. Edhe në Shkup, patjetër, në Shkup nuk diskutohet. Edhe këtu në Tiranë në mënyrë të jashtëzakonshme. Kolonel, Banja Luka. në gjithë Ballkanin. Pyetja ime ka dhe shpresohet ma japësh përgjigjen shkurt. Përgatit ushtrin, taktikat, skemat, mbrojtje, ushtarake, dronët, lufta kibernetike, spionazhi, gjitha këto. A kanë vlerë këto, kolonel, në qoftë se politika e Tiranës apo vendet të tjera të Ballkanit është e pushtuar nga Beogradi dhe anas indirekt, në mënyrë indirekte nga Rusia? A ka fuqi ushtria të çlirohet nga kjo barë e rënd kur politika është e kapur nga Serbia dhe nga Rusia dhe pak nga pak edhe ekonomia me mediat? A mund t'ja dalë ushtria ta fitoj këtë betejë? Pa diskutim që po, sepse do të vi një moment që të gjithë këto politikanë, qofse nuk do largohen nga politika, do t'i marrim, do t'i hedhim në koshin e plerave. Do t'i marrim, do t'i largojmë ashtu siç i kanë larguar, siç janë larguar edhe diktatorët e tjerë, do merren nga zyrat ku janë, sepse në momentin e konfliktit, nuk do të kenë më këtë arrogancë, këtë prepotencë. As Balluku, as Rama, as kompania e hajdutëve të Rilindjes do të hidhen të gjithë në koshin e plerave në rast se nuk do t'jenë larguar, se këto largohen me vrap. Tjepeja Benameta e kompani, këto largohen, këto iken me vrap, të janë gjithë frikacak. Dhe kur përmenda këto 3-4 emra, po të rikujtoj që në rast konflikti, forcën dhe fuqin e merr populli. Nuk ja lë më këtyre. Populli është sovrani, por ju thatë sonte një deklaratë shumë të madhe, kolonel. Ushtria vepron në momentet që rrezikohet kombi, dhe mua kjo më ngrohu shumë. Ushtarakët veprojnë, populli vepron, sovrani vepron, dhe të arratisurit ne dim kush janë, sepse imoraliteti nuk ka burni, as trimëri, as nder për të ndetë. Jam shumë i lumtur, kolonel, për bisedën, dhe jam shumë i lumtur për këtë frymëzim që më dha në fund bisedës, të optimizëm.
kishash një skepticizëm dhe një Më lejo të shtoj edhe një fjali të fundit. urdhëro patjetër. Kush e pyet kryeministrin e Shqipërisë në rast të një konflikti në Kosovë, kush e vën listë kryeministrin e Shqipërisë që të thoj nuk lejojmë shtetasit tanë të shkojnë të luftojnë në Kosovë. Mere kaloj këtë skenar. Brejti mesazhe. Kush e ve ose të dali Balluku, zëvendës kryeministja, me Piro Vëngun, kupton? Me Mimi Kodhelin, me Olta Gjaçkën, me Arben Ametan, me kryetarin e bashkisë, e me gjithë hajdutët e rilindjes. Kush i pyet? Pra ose do të arratisen ose ushtria nuk Bashkë me drejtuesit e Shikut, me këtë ministrin e brendshme. Kush i pyet? Më këto. Hajdutët e policisë që janë të lidhur me trafikun e drogës. Trafikantët ose deputetët e Partisë Socialiste që kanë ardhur në parlament me votat e krimit organizuar. Kush i pyet këto më? I pyet më njëri këto, ka forcë të ndaloj shqiptarin, shkoj të luftoj për Kosovën dhe pastaj të pastroj gjithë plerat e politikës shqiptare. Shpresoj të jemi ke ky version. Në rast të një konflikti. Po, patjetër gjithmonë. Konfliktet nuk i dëshirojmë, nuk i shpresojmë, as i ndërrojmë, por jemi aty qoftë dhe në kuadrin e majës icebergut. Besoj e kuptove mesazhin. Mbriti mesazhi është shumë dhe unë të falenderoj se më ngrohe. Unë isha shumë pesimist, kolonel, për hir të vërtetës. Ju ushtarakët të riktheni jetën, të riktheni gjakun damar, riktheni qarkullimin e gjakut. Ja këto shpresa për cilat kanë nevojë shqiptarët, do të tërhiqen zvarr, nëse del konflikti dhe dikush do të synoj. Do të synoj interesat shqiptare dhe tentoj kundër interesave shqiptare, duke u masku me patriotizma falso dhe me amerikanizma falso, duke mbështet Vučićin zvarr. Populli ka për t'i marrë zvarr. Edhe përfshi edhe patronazhistët që i shkryjnë kundra nesh. Këta që janë me adresa falso, kolonel. Këto që kanë adresa falso, por nuk ka patriotë më të mëdhenj se ata që kanë qenë socialistë në Shqipëri. Nuk ka patriota më të mëdhenj se socialistët në Shqipëri. Kanë qenë njerëz që duan kombit, që kanë thënë kombit patjetër. Sigurisht nuk du ta politizoj. Po këto që janë pro-serbëve në rast të një konflikti, kur të fillojë një konflikt dhe dalin kundër interesave, që të pengojnë shqiptarët, zvarr. Megjithse nuk do kesh më në territorin e Shqipërisë, do largohen me vrap. Edhe këto që kanë bërë ka 50 milion nga 100, nga 200, nga 300, këto hajdutet e rilindjes. Kolonel, falenderoj nga zemra. Gjithë mirat. Në emrin tim dhe në emër të gjithë të rishikuesve. Pra miq, kjo ishte biseda për sonte. Morët shumë mesazhe, besoj, dhe këto janë vetëm maja e icebergut. Gjithçka është nën kontroll. Të gjithë skenarët janë të rrezë. Ustallarët, shqiptarët, dashamirësit e këtij kombi, me aleatët e dukshëm dhe të padukshëm, janë në vigjilencë të plotë për gjithë skenarët, për gjithë lojrat, për gjithë filmat, për gjithë maskat, për gjithë jorganët, për gjithë pertet, për gjithë llojet e intrigave. Loja është shumë e madhe, por mund të dukemi shpesh herë sikur e kemi mendje në Gazë, apo në Kinë, apo në Ukrainë, apo në Iran, apo në Gjirin Persik, apo në Pakistan, Indi, apo tek Xi Jinpingu, Putini. Por kujdes, maja e icebergut u fol sot nga kolonel Demire. I kemi gjithmonë mendjen këtu në Shqipëri dhe në Kosovë, të gjithë skenarët janë gati dhe jemi gati për gjithë skenarët. Ju falenderoj nga zemra. Rini të qetë, Shqipëria ka burra, Shqipëria ka njerëz, Shqipëria ka Zot. Zoti qoftë me ju, Zoti ju bekoft ju dhe të gjithë shqiptarët. Natë të mirë, këto ishin zhvillimet e sotme, do të ketë zhvillimet të tjera, por ju e dini gjithmonë. Ato vijojnë në numrin aq.